Ju nuk i keni bërë gjë atyre, pra nuk keni ndikuar në ndonjë formë të pushtetit tuaj, ë? Ndaj kësaj opozite. Unë aty kam bërë, unë aty kam bërë vetëm një gjë. Me standarde, me rregulla. Unë aty kam bërë vetëm një gjë. I kam mundur sa herë më kanë dalë përpara. Vetëm këtë. Asnjë gjë. Ata ju kanë mundur juve. Kur? Ju kanë mundur. Në 2009-ën. Ju kanë mundur. Ju kanë mundur. Në 2009-ën. Në 2009-ën ka qenë një barazim me një kahje prej tyre, okay, por ky degradim atyre ju ka ardhur mbasi un kam filluar të mund rregullisht. Okay, ju thoni nuk keni ndikuar Ju më kam ndikuar un patjetër, sepse i kam mundur sa herë më kanë dalë përpara. Mirë, megjithatë tani pasi i keni hequr vulën, pasi i keni hequr parat, pasi i keni hequr dhe numëruesit, normal që do t'i mundi. Nuk kam asnjë vulën dhe sa për parat, nuk s'keni gisht fare. Sa për parat, nuk duhet t'ja uçani hallin fare, sepse fushata e tyre është më e kushtueshme se sa jona. Sa për parat. Ju thoni më e kushtueshme se sa e juaja. Megjithatë ka një kërkesë nga Sa ju kushton ju me qënë se po? Jo, këto janë gjëra që i din, din financiere. Do i bëni transparente. Po unë di që fushata jonë është më e lirë se sa e tyria. Me që juve ju... Si e masni këto që është më e lirë se sa e tyria? Se billboarde për opozitën hapsira nuk ka, edhe ato me lek janë dhe kushtojnë. O, zotë. Janë gjitha rrugët e Shqipërisë, zotë kryeministër. Keni lënë vend për asnjë billboard të opozitës. Asnjë kandidatëve tuaj, në fakt. E kushtueshme duhet t'jetë, dajë pjesë. Nuk janë të gjitha billboardet e Shqipërisë e para. E dyta e punës, po e them dhe njërë tjetër, gjërat që kushtojnë në një fushat, janë të tjera. Janë skenografit, janë ato që vjen mbrapa. Ledwallet. Po, po, janë ato, janë regjit që merë me vete. Edhe billboardet në fakt kushtojnë shumë. Me gjitha të...